Nuk pas ka nevoj të udhëtosh thellë në përmirdit për të parë mirim. Vetëm pak metra pas kishës së Fangut mbijeton nën Barbla. Ajo mban mbi shpinë plot 99 vite. Gjendja e vështirë në të cilën gjendet të bie në sy më një herë, ende pa hapur derën. Në atë dhomë të vogël ajo bashkëton me macen dhe ato dy krerë bagti të imta. Shteti ka ardhur tek nën Barbla vetëm për t'i shkëputur energjinë elektrike që furnizon një llampë të vetme. Është vetëm një zonjë komshie që kujdeset për të. Jam 100 vjeçi. Nuk i kam mosh një vjetë në duket, 100 vjetat. Pa zanë, pa dritë, më kanë prejnë e dritat. O, oh, të heni muja, pes, të heni muja. Mi kanë prejnë e dritat, e s'kam dritat, s'kam kur gjon. I kam dhonë një delim tokë, kishës. Qap ka rrethu? Kisha, ja kam dhonë pa pare, pa pu. Edhe pra, e kam kërku, pa? Por... Ka arë një herë, ka herë, zhenjën e temi, se në drejt e ka, tokën një kam dhonë pa pare, ujqia bo kisha, një kam dhonë pa pare, pusin një verë, gjithë verë në gjatë, unë vesh kam mosh një pikë mëj me paj. E në unë një misë hatësi, kush në tokën e Shqipnis, ku dhe që mosër nuk ka, shokët, Për natë i ka dhënë të zoti, kanë ardhe më kanë inë kullë, më kanë marteshe dhe kullë, s'ka në kanë. S'ka në më po, dhe që ka ardhe, s'ka më bleho dritat, e më kanë ardhe, më kanë fejtë dritat. Për dritat kanë ardhe, dhe me thonë? E, po i prejnë, pra, që atë e që të ilovë, se s'patë, me se me ilovë, me se me ilovë dritat une. Nëna ka një vajzë të martuar, por që ndodhet dhe ajo në fatkeqësi të madhe ekonomike. Miku më i miri i ditëve dhe netëve të saj, të errta, është figura e Jezus Krishtit që thotë se nuk e ka braktisur kurrë, ndërsa ata që e vizitojnë më shpesh janë hajdutët. As institucionet fetare nuk e kanë ndihmuar për asgjë, thotë ajo. Me qit Krisht, rajone, me qit Krisht, në mëntot një birish për të shanë. Me qit në shku e fulë, me qit në ligjëroj. Me që të delë këtë lujësajt krishti, qaj krisht, si kam qëten, kjo beku, në mëntati, biri shpëtish. Unë nuk e loj, e shkej për gjithë njës, e me krisht, dritat janë më të shumë të për mu, rëziku më i madhi, ti si kam. A gatun vetë bukën? Po kusht a gatuje? Ma ka pru të herë një muja di, ma ka pru një grua një shoshi, ajo dronja dhe fleshit. Ma ka pru, më ka pru dritën, më ka pru ato, më vjen një mom mjetë, më ka pru zhjellën e bome, se më zarë më kru. Njëm qështë në qështë që molim digët, pas shkall njëm qështë në këtë dy njëmë. Ka frikë mos vdes dhe nuk e gjej njeri, ndërsa ankohet se kohët e fundit ka dhe vështirësi në frymëmarrje. Kjo gjyshe 99 vjeçare ka nevoj vetëm për pak gjëra jetësore. Unë jam si vesh atë mbaj kryja ujë për se vapë. Asë kam qaf ha, asë kam qafaj, asë kam qaf punoj, e në unë jam që që molim dhejtë. Nën Barbla, në përmjet kamerës së Media Plusit, i bën thirrje kryetarit bashkisë dhe institucioneve përkatëse që të pakten t'i lidhin dritat, sepse ato janë një nevojë emergjente për të. Ajo i bën një apel dhe të gjithë qytetarëve dhe mirëditorëve që ta ndihmojnë në nevojat jetësore që ajo ka. Nën Barbla ndodhet vetëm pak metra nga kisha e fshatit Fang.